Po në fakt po shoh persona të cilët me të vërtet e vlerësojnë dhe munden ndoshta edhe me dhonë kritika, po edhe komente, komplimente që me të vërtet e din që ata ta thojnë troç, do me thonë, pra, çka do që kanë, e ka kështu pa filtra. Po, këto ta plotësojnë shumë shfaqjen, produktin që e kanë nxjerrë, qofshin vlerësime, qofshin kritika, çka do që merr prej publikut, vetëm e plotësojnë produktin që e ke shfaq për atyne. Kështu ato janë shumë të mirëpritura gjithmonë. Nga ana psikologjike, sa është e rëndë ndoshta mu shndërru në atë personazh, do me thonë, edhe me dalë nga personazhi pasi të përfundohet shfaqja apo përmbajtja tjetër që po e luanë? Po, është e vështirë se kemi jetu një jetë tjetër, kemi bo tjetër kush, kemi hulumtu për qatë personazh, kush është prindët e tij, familjen e tij, punën e tij, fëmijët e tij nëse veç ka personazhi fëmijë. Dhe kemi mishëru me qatë personazh dhe kemi jetu gjatë qasaj kohë që e punon atë shfaqje, sado që vazhdon shfaqja me repriza, me rrugëtimin e saj, kemi mishëru me qatë personazh dhe kemi jetu si qaj personazh sado që jenë n'skenë. Që është në anën psikologjike është goxha vështirë sepse duhesh e mendu si tjetër kush. Kjo është ma, ndoshta po them, ma vështira prej kësaj pune. Po, ndoshta duhet edhe ato vese të ndryshme që mundet me pas dikush me bo sikur diçka repetitive dhe diçka që vjen natyrshëm, kur ndoshta ju e bëni kështu me sforcim. Po, normalisht, fillimi i provave gjithmonë shkon kjo që ja them me sforcim, sepse nuk janë tuat. Po. Puna e provave është kjo që me u bo sa ma, me u mishëru sa ma shumë me personazhin, sa ma shumë me prallën që je tu e tregu, edhe me të ardhë shumë të natyrshme ato veprime, gjeste, reflekse, çka do qofshin ato me kon me ardhë shumë natyrale. Kjo është puna e provave dhe mundohemi për atë punë me dhonë maksimumin në prova gjithmonë, që kur të dalim para publikut, publiku mos me pa Bleronin, po me pa qatë personazh, me jetu me atë personazh. E përmendëm, pra hyrjen, nga hyrjen në personazh, po dalja, pra si ndiheni kur përfundon shfaqja dhe kthehemi nesër në Bleronin e zakonshëm? Është ndjenjë e mirë edhe kjo kur, sidomos pas premierave, kur ke bo një punë, edhe ka ardhë publiku e ka pa, dita e nesërme zakonisht është me vlerësime, me kritika. A ju mungon pak ndoshta? Normalisht që të mungon se e gjejmë veten shpesh duke e marrë shembull qatë personazh. Nëse jemi duke bisedu diçka, ky personazh e kish thonë kështu. E marrim shembull shpesh, kështu që po lidhemi edhe emocionalisht me atë personazh. Do të thonë nuk e nëse përfundon shfaqja nuk e lëmë personazhin anash që mu harru më ajo punë. Po jo, vazhdojmë edhe e diskutojmë prapë edhe pas shfaqjes, bisedojmë që çka ka mujt me bo ma mirë ose çka ka pas të mirë ose çka ka pas defekte ai personazh. Gjithmonë është me ne, secili personazh që e punojmë. Po edhe ato gabimet, ndoshta edhe ato defektet e personazhit janë ato që e bojnë edhe më njerëzore, do me thonë, dhe e japin karakter, e japin një ngjyrë, do me thonë, personazhit që me të vërtet dikush nga publiku mundet me gjetë veten edhe me reflektu, ndoshta. Normal, personazhet janë njerëzorë, nuk janë perfekt. Si që kanë, si që gjejmë të mirat personazheve, ashtu duhet me ja gjetë edhe gabimet ose defektet secilit personazh, që me qenë sa ma njerëzor edhe sa ma i natyrshëm para publikut. Kështu që po, edhe ato defektet e plotësojnë tepër shumë, janë kyçe në ndërtim të karakterit. Në këtë sens, ndoshta nuk kemi vetëm strikt personazhe pozitive dhe negative. Po, nëse shikojmë si personazh pozitiv, edhe ai ka diçka negative. Ndonjë ves ose çka do qoftë, po edhe personazhi negativ duhet me pas diçka pozitive. Dhe pas një ndjenjë, një diçka duhet me pas, nuk mundet me qenë veç negativ, gjithçka negative. Kështu që njona pa tjetrën nuk shkojnë. Cila është më vështirë me lujtë? Dyjet janë të vështira, po ndoshta personazhi negativ mundet me qenë më i vështirë se pika parë kemi shfaq diçka negative para publikut që është një përgjegjësi ekstra. Personazhi negativ, do me thonë, duhesh me jetu me qato negativitetet e shumta që i ka, mi gjetë diçka pozitive. Që personazhi negativ ndoshta mundet me qenë pak më i vështirë me u ndërtu si karakter edhe me u lujt. Dua të rikthej tek shfaqja e parë, cilën keni marrë pjesë. Shfaqja e parë profesionale që kam marrë pjesë është Vdekja e hijshme në teatrin e qytetit Preshevë. Ka qenë një ndjenjë fantastike, se ka qenë shfaqja ime e parë në qytetin tem, edhe shfaqja ime e parë profesionale. Publik kemi pas shumë, edhe për mu si student atë kohë, kam qenë vitin e dytë të studimeve, ka qenë emocion tepër i madh. Nuk kam mujtë edhe me kontrollu shumë emocionet pasi ka përfundu shfaqja, shkaku i reagimeve, shkaku i punës të madhe që në fund u aprovu nga publiku. Kjo është ndjenja ma mirë që e kam prej teatrit qytetit në Preshevë. E shfaqjen e parë që e kam punu si studentore, ka qenë shfaqja Paradox, ka qenë shfaqje pa tekst, detyrë e Departamentit të Regjisë Teatrit, në regji të Eleta Rexhepit, kemi lujt unë, Yzeir Meha, Albana Gashi dhe Lorent Pacolli. Kjo ka qenë ndoshta hera parë që kam dalë skenë në detyrën e regjisë. Po si shfaqje profesionale mbetet shfaqja Vdekja e hijshme në teatrin e qytetit Preshevë. Pikërisht ajo paska qenë në vendin tuaj, pra atë, me të vërtet ka emocione më shumë, pra përjetimi është krejt ndryshe. Shumë emocion i veçantë, shumë emocion i mirë. Puna ka qenë me kolegë fantastik, me aktorët e teatrit të Preshevës, ka pas edhe aktorë nga Gjilani, nga Vushtrria kemi pas Blerinën. E kështu me radhë ka qenë një ekip fantastike që kemi punu për gati 3 muaj edhe ka dalë një produkt shumë i mirë që e kanë pritë tepër mirë publiku. Çka duhet të ketë një aktor sipas teje? Ambicie, përgjegjësi shumë edhe duhet me qenë shumë punëtor.